Në konferencën e përbashkët për shtyp të kryeministrit Edi Rama në Berlin, në krah të kancelares Angela Merkel, konferencë që u zhvillua përpara takimit që zgjati rreth 1 orë, kancelarja ka përshëndetur fillimisht festën e pavarësisë së Shqipërisë. Ajo foli me nota mjaft pozitive për progresin e Shqipërisë, duke u referuar raportit të Komisionit Evropian. Njësoj si ministri i jashtëm Steinmeier, pak javë më parë në takimin me homologun Bushati, Angela Merkel nuk ka folur hapur për qëndrimin që Gjermania do të mbajë në dhjetor në takimin e vendeve anëtare të Bashkimit Evropian, por fakti që ajo i është referuar zbatimit të reformës në drejtësi dhe vazhdimit të progresit me 5 prioritetet, le të kuptohet se nuk do të ketë surpriza. Është e rëndësishme që kjo rrugë e nisur të vazhdoj. Komisioni Evropian ka përmendur 5 prioritete, zbatimi i qëndrueshëm i kësaj reforme të drejtësisë, lufta kundër krimit të organizuar dhe kundër korrupsionit. Këto janë hapa të përhershme që duhen kryer, duke patur parasysh edhe zgjedhjet që ka, Shqipëria do të vihet në kontakt me OSBE-n dhe unë besoj që këtu janë arritur gjëra të rëndësishme, janë kryer gjëra të rëndësishme dhe ai që i shikon zhvillimet në Shqipëri e di që kërkohet shumë forcë dhe shumë guxim për ta ndjekur këtë rrugë dhe ne do të flasim me një tjetrin dhe më hollësisht si mund të ndihmojë Gjermania. Pashtu, prononcimi i saj mund thuhet se ka shpërndar dhe mjegullën e krijuar disa ditë më parë nga deputeti i CDU-CSU në Tiranë, Gunther Kirschbaum. Pra Gjermania nuk do të vendos kushte të reja për vendin tonë. Nga ana tjetër, kryeministri Edi Rama nënvizoi se Shqipëria nuk do të kërkojë as më shumë dhe as më pak, por vetëm atë që ajo meriton. Shqipëria dhe shqiptarët nuk kërkojnë asgjë të pamerituar në rrugën drejt anëtarësimit në BE. Ne nuk kemi hyrë në këtë rrugë sepse na e ka imponuar Brukseli, Berlini apo Parisi. Shqipëria e mirë kupton dhe mbështet kushtin e Komisionit Evropian që shoqëron rekomandimin pozitiv për çeljen e negociatave që të fillojmë zbatimin e ligjit vettingut për gjykatësit dhe për prokurorët. Në konferencën e përbashkët për shtyp, ku nuk pati pyetje nga gazetarët, kryeministri vlerësoi në mënyrë të veçantë mbështetjen e Gjermanisë për Shqipërinë dhe rajonin e Ballkanit dhe tha se ndryshimi në rajon lidhet me tërheqjen që Europa ka për këto vende, por ai kërkoi më shumë vëmendje, duke thënë se kjo situatë nuk mund të merret e mirëqen nga Europa. Këtë situatë shumë pozitive për rajonin ton, as ne dhe as miqt dhe partnerët evropian nuk duhet ta marrin të mirëqen një herë e përgjithmonë atë që kemi arritur, sepse në hapësirën tonë rajonale veprojnë dhe aktorë tretë, të cilët synojnë të shfrytëzojnë çdo lëkundje, çdo paqartësi apo vakum që mund të krijohet në marrëdhënien tonë me Bashkimin Evropian. Pas takimit, kryeministri Edi Rama në një postim në Facebook falenderon kancelaren Merkel për mirëkuptimin e plot dhe mbështetjen që Gjermania i ka dhënë dhe do t'i japë Shqipërisë, edhe në dhjetor, duke nënkuptuar takimin e vendeve anëtare, ku do të merret në shqyrtim rekomandimi i Komisionit Evropian për çeljen e negociatave të anëtarësimit me Shqipërinë.